Është nderuar në Tiranë për punën e bërë kundër COVID-19, ministri kosovar i Shëndetësisë Armand Zemaj. Misioni diplomatik për paqe e zhvillim e ka vlerësuar si ministrin më të mirë të vitit në Kosovë e Ballkan. Misioni diplomatik paqe dhe zhvillim nderoi me medaljen e art urdhri misionarit të paqes Martin Luther King, ministrin kosovar të shëndetësisë Armand Zemaj. Në një ceremoni të mbajtur në Tiranë, ai u vlerësua për motivimin e opinionit publik shqiptar dhe për punën e bërë në luftën kundër COVID-19. Kemi nderin të kemi mes nesh një personalitet që vjen nga një familje luftëtare, nga një familje heroin e Kosovës, si që është familia e Tahir Zemaj. Armand Zemaj është nipiti, është jo vetëm një politikan, një minister vërtet model për Kosovën, po do thosh edhe më gjerë, një minister që ka ditur me inteligencën e vetë, me altruizmin e vetë, të luftoj këtë faktor negativ që sot kemi në përkëmb në gjithë botën. I nderuar për punën e bërë si ministër shëndetësies, i deputete drejtuesi shoqërisë civile, duke veçuar arritjet për mbrojtjen e jetës së qytetarëve në kohë pandemie globale, vetë Zemaj u akushtoi medaljen bashkëpunëtorëve. Puna gjithmonë duhet jetë ekipore e përbashkët, ashtu siç e bartni edhe ju këtë frymë te këtij misioni, ndërsa disiplina, përgjegjësia është edukim, është besim, është nderim. Përmbi të gjitha është përkushtim i çdo njeri nga ne, aty ku jemi dhe aty ku duhet të zhvillojmë aktivitetet dhe përgjegjësitë tona ligjore dhe kushtetuese. Deri me veçantë i takon qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe mbi të gjitha mjekëve, infermierëve, stafit profesional shëndetësor, policisë së Kosovës, inspektoratëve, i ndërtimit të një fronti të përbashkët në luftimin e pandemisë COVID-19. Zema ju emrua ministër 7 muaj më parë, ndërsa misioni diplomatik paqe e zhvillim për mes punës vetë synon lobimin për paqen dhe mbështetjen e çështjes shqiptare.